Gjulnjaku. Kërkon Welbeck in, brojtja mirë aty nga Shestani, në klirën pra një minë e topit, më në fund e bën, Welbeck in, për tre pikë gjuën dhe shënan, 5-0, qëfar fillimi mirë nga Golden Ylli, perimetrin Shestani, gjuën, për tre, është sakt, Robert Shestani, Cedric Kancel, për balë, Bunjaku, gjuën, ajajaj, Cedric Kancel për Tajni Koz, pasimi është për Emogbo, pikë të leta për Vëllaznimin, Por jo mirë të vendosin lojtarët e Vëllaznimit. Një zonë e pjesërishme, bukur depërtim dhe pikë të reja për Vëllaznimin. Ty Nichols. Nichols, nga e majta, nxjeto për njashtë, Andi Sheo, për tre, për të shtyrë, edhe më te e përshim, 22-12. Edion Kastrati. Nxjero topi, jashtë, gjuajti për tre, pikë është Isak, Samir Zekiqi. Konsumon kohë, menqër. Vjenë në ndime Zekiqi, Bunjaku të tyro të lëshoja ta, për ishte sakt. Valon Bunjaku, qëfar të reshe. Kastrati, Cedric Kancel, Kastrati, hynë, ndalet, i dyfishuar, fade away, pikët pranohën. Nichols, kryot apsira për të debërtuar, djetë topin jashtë, një tjetër të reshe. Robert Shestani, Ty Nichols, Nichols, qanë brojtjen, lëshën në top, and one, pikët pranohen, atë kemi një ekstra gjojtë për ekipin e Vëllaznimit. Mitchell Welbeckin, punë mirë në brojtjen nga Robert Shestani, Welbeckin ngritët, Nichols, për Emogbo, pikët pranohen, Do kemi një ekstra gjujtë dhe lirë, valon Bunjaku vonohet me mbrojtje, i cili do të bëj dalimin. Ty Nichols, mbrojtje fantastike nga Erion Kastrati, Andi Sheu vonohet. Do të shojmë para finishit të këti takimit. Pa dyshim, treshja, Andi Sheu, qëfar kohë për të shënuar. Wilbekin. Ty Nichols. Për tre, i sakt është, Andi, Shehu, Zim, Morina, me tabel, jo, nuk shënën, ka petopin dhe valon Morina, valon Bunjaku, këve ndjesë, asaj, nuk gjenë bashkëtar, taj, Nichols, depërtimi për Robert Shestani! Jashtë zakonshme, 4.1 sekonda janë, mjaftushëm, brojtja fantastike nga Emanuele Mogbo! Kjo është fundi i këti takimit dhe gëzimi është i qartë. Tek Vëllaznimi mbahet gjallë shpresat që të mbetet në ligë.